Për shëndetje, jemi përsëri në ciklin e emisioneve Bardhezik dhe sot në një ambient tjetër. Jemi në ambientet e gazetës Albanie dhe kemi ftuar të komentoj për ne sigurisht çështjen tashmë të nisur në diskutim, politika, raportet e saj me opinionin publik, a ekziston institucioni opinionit publik në Shqipëri. Dhe për ta komentuar këtë temë, kaq të rëndësishme, kemi ftuar zotin Lutfi Dervishi, kryeredaktor të revistës të gazetës Albanie. Duke ju falendëruar zoti Dervishi, do desha komentin tuaj në pyetjen e parë. Cili është opinioni juaj për politikën shqiptare? Opinioni im nuk ndryshon nga opinioni i masës dërmuese të njerëzve. Që do të thotë që politika shqiptare është shkëputur nga problemet dhe interesat e përditshme të njerëzve. Ka një hendek që sa vjen dhe thellohet midis asaj çfarë bën si në politikë dhe asaj çfarë presin votuesit. Në këtë sens, politika shqiptare nuk po e gjen dot vetveten dhe ka mbetur në qertullin e retorikës politike, ka mbetur në peng i luftës thjesht dhe të pastër për pushtet. Nuk është një politik alternativash, nuk është një politik idesh, nuk ka debat, mungon debati për problemet dhe sfidat që ka vendi, dhe ende politika sillet rreth individëve. Do të thënë gjë që reflektohet edhe po të shikosh ti edhe një sy shtypit të ditës, do të thënë përgjithsisht titujt janë titujt të politikanëve të njohur dhe ne jemi dëshmitar të faktit që prej një viti ne jemi pengi i zhvillimeve politike, një politike pa bereqet, kur i them. Sigurisht, ju sa po e sqaruat opinionin tuaj mbi politikën e cila nuk është në nivelin e saj, apo nuk respekton moralin e saj në të vërtetë. Ne po përjetojmë 12 vjet demokracinë e brisë shqiptarë. Pra kemi të njëtët protagonist të politikës, janë ta individ që nuk e përmonë në emra, po nuk mund të them janë Zoti Namo, Zoti Berisha, Zoti Meta, Majko, Zoti Polo. Pse ndodhë një gjerë tjilë? Përse përsëri kur shkohet në kutit e votimit, këto individ votohet, si pas opinionit të? Nëse kjo është relative, sepse ndo të e që në qëse bëm një krasim të thjesht, në qëse në vitin 1992, Partia Demokratike merte 1.200.000 vota, dhe fiton të Bushën në atë kohë, ishe një plebishit. Në zgjedhjet e fundit parlamentare, dhe më thënë në mos gaboj, jam shumë afër shifrave, shifra totale e votuesve nuk i kalon të 650.000. Që të regon që, dhe më thënë, këta votohen, po votohen gjithnjë nga një, dhe më politika shqiptare votohet vazhdimisht në gjithdo 4 vjet ose dhe më shpet kur ka zgjedhjet parakoshme. Por numri njerëzve që votojnë, numri votuesve është gjithnjë më i vogël. Ndërsa në përqindje ato dalin është e njëjta gjë. Do të thonë ne prej 12 vitesh ne shohim një fenomen që të largimit njerëzve dhe ajo çfarë është më shqetësuese është nëse në vitin 1991 ne patëm largime masive të shqiptarëve në brigjet italiane dhe disa vite më vonë pas 5-6 vjetësh njerëzit filluan të ktheheshin, dikush kishte vënë para dhe ndërtonte një biznes në Shqipëri. Fenomeni më shqetësues është se gjatë këtë 5 viteve të fundit ne shohim largimin e njerëzve për te oqeanit, në Kanada, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Australi. Dhe nga përvoja tashmë dihet që këto dy vende, sidomos SBA-ja është një kombi emigrantëve që i thithë emigrantët dhe nuk është se kanë ndonjë aty ndjen veten qytetarët aty vendet dhe nuk largësia, angazhimi, ritmi i jetës atje të bëjnë që të mos kesh mend, do të thënë, ka raste shumë të paka, nuk më mund me gishtat e njerëz dorë që njerëzit të kthehen. Nuk kish më fenomeni më negativ, sepse po kështu ndodhen në Kanada që largohen përgjithsisht Kanada thith trurin. Dhe ky është një investim, do të thënë, që shkon dëm. Vendi, ajo çfarë kompanitë huaja, ato që janë, aq pak sa janë, dhe në atë gjendje që janë në Shqipëri, mungesa që ta ndjenë është mungesa e njerëzve të kualifikuar. Nuk ka njerëz të kualifikuar. Kjo përsëri Shqipëri, politikës shqiptare, individëve shqiptarë,
do të isha të ndihmi. Ne sa të tham, domethënë që politika nuk është në atë moral që kërkohet zakonisht. Dhe ju sa po thatë që opinioni shqiptar i është larguar kësaj, duke mos shkuar në votim. Por ndërkohë kemi realitetin të që kemi sot. Pra politika është po një, protagonistët janë po një, po të njëjtë. Pra në një farë mënyrë, politika nuk gjen oponencën e duhur jashtë partive politike. Pra nuk ka një opinion publik i cili ta vetë përpara një përgjegjësie. Ky është një koncept i një. Sipas jush, ekziston opinioni publik në Shqipëri? Unë jam dakord me atë që sapo thatë, që opinioni publik në është inexistent, në sensin që nuk ka ndjeshmëri ndaj politikës. Nuk ka reagim. Është më tepër një lloj cinizmi. Do të thënë që nuk e di nëse vazhdon këto përmasa se ku do shpërthej. Sepse do të thënë gjithnjë një masë gjithnjë më shumë njerëzish mbeten të papërfaqësuar politikisht. Rritet cinizmi, nuk kanë më interes për politikën, po jo se s'kanë më interes për vendin. Ka një përpjekje, domethënë sidomos nga të huaj që dëshirojnë të ndihmojnë Shqipërinë për të nxitur atë që quhet shoqëria civile. Dhe janë dhënë goxha fonde për të ngritur shoqërinë civile. Por rezultatet deri tani do kanë qenë të pakta dhe pa ndonjë ndikim konkret. Kjo ka arsyet e vetë, po mendoj që një nga arsyet kryesore është sepse donatorët kanë dashur të implementojnë vizionet e tyre, vizionet e shoqërisë së tyre, të implementojnë në Shqipëri. Nuk kanë parë një realitetin shqiptar, dhe prioritetet, problemet, traditën. Dhe kanë ndodhur kundërtën, janë dhënë para për të implementuar gjërat azëm që bëhen, po i them, në vendet nordike, po që nuk është thënë që domosdoshmërisht shkojnë në një vend mesatar si Shqipëria. Sipas mendimit tim, në konceptin e përmendur, ekzistenca e një opinioni publik të institucionalizuar është për një merit të mjaft të rëndësishme të medias, atë të secilit të vonë. Dhe sigurisht ne kemi një eksperiencë 12 vjeçare të medias së lirë në nivele të caktuar sipas viteve të cilat ju mund të përmendni nëse ju interesojnë. Por, të disha të dinga ju, a e ka bërë këtë detyrë media shqiptare për të sensibilizuar opinionin e gjërë dhe për të dhe një mundësi institucionalizimi që opinionin, pra që të reagojë? Do të thë që media nuk duhet para shkëputur nga tëra, është pjesës tërës, pjesë e këti pejsajë që kemi. Media ka problemet e veta, në më te për tani, ajo është një zgjatim i politikës së sa një komunikimi drejt për drejt me njerëzit. Kjo vjen për shkak të traditës, do të thënë, përgjithsisht edhe vetë shqiptarët nuk kanë mësuar të lexojnë gazeta gjërat që u interesojnë atyre. Është më tepër e kultura jonë thashë themi dhe jo informacionit. Dhe media vetë nuk e ka traditën, nuk mos harrojmë që gazeta e parë private, një gazetë lokale, shtypur 93-94, nuk ka ende 10 vjetë traditë një shtypit lirë. Ajo, në fakt, për cilin duhet këtë prioritet media është që të shërbej në botën anglosaksone, që thënë watchdog, në një qeneroje ndaj institucioneve nga abuzimi. Por media nuk është shkëputur akoma nga politika, ndjek politikën, dhe po të tjetësh një sy qoftë shtypit, qoftë edhe ekraneve televizor, në lajmit e parë janë gjithmonë një tufë e madhe mikrofonesh para gojës një njeriu që është politikan. Dhe në këtë sens është një cikël i mbyllur që qarkullon, domethënë politika ka interes për median sepse mund do të manipulojë dhe sipas disa analistëve një nga handicapet më të rëndësishëm të mendjes shqiptare në Shqipëri, media është e kontrolluar nga politika, pra nuk është e pavarur. Flasë konkretisht për gazetën që ju drejton. A është e pavarur nga politika gazeta juaj? Ka dy nocione, domethënë, përgjigje thjesht. Edhe para është po, domethënë që ka një politikë redaksionale të vetën, bëhet një mbledhje redaktorë, çdo mazdit e vendos për politikën e ditës, domethënë si gjykon. Dhe gjykosh për gazetë shumë e thjeshtë, sepse gazetat mbesin, shkruara mbetet dhe shikohet domethënë që
ka qëndrime edhe në njëherë diametralisht të kundërta për një çështje, sepse në varësit edhe të zhvillimit të ditës, gjë që të regon një loj pavarësie. Për të këtyrë në një sens më të gjerë, të tëje që, unë nuk të tëje që ka media që kontrolohen nga politika, por ka një përpjekje politikës për ta manipuluar media. Nuk është në sensin që do të kontrollosh, do të kesh një njeri që do të marrë telefona, një zyrë censurë ose një gjë tjetër. Nuk ekziston as përpjekje që ka qenë vitet e para të pluralizmit për ta kontrolluar median, media e pakt. Duke qenë se media është e shumt, nuk mund të kontrollohet më, ai vetëm mund të manipulohet. Dhe këtu është sfida e botuesve dhe e drejtuesve të medias, domethënë që të mos bëhen pjesë e lojës. Sipas një koncepti të caktuar, domethënë, institucionalizimi në opinion publike bën media, por motori kryesor i këtij instrumenti janë komentatorët, është komenti. Ju, që sigurisht kur një pasere artikuj redakcional, pra boni komente të caktuar, si me ndoni, a e ka bërë komenti shqiptar, e ka realizuar plësish këtë përgjësi që unë do të rejash vitale për Shqipërin, a e bëjnë komentatorë shqiptar të detyra shu si duhet, edhe për kënaqësinë financiare që ata marrin, ju jeni dhe administrator një koncepti gazetës dhe mund të gjini edhe më shumë se unë. Përgjigje shkurtë është jo. Por do të thoya që ato që ju quni komentator, analist, opinionist, editorialist, që është për një çik, nuk është se kanë një traditë në këtë fushë. Do të thon jeni dëshmitar, ne gjithë jemi dëshmitar që në komenti ka dalë vonë, diku nga në komenti në fill, do të thon po i themi s'ka 4-5 vjet jetë, në që të komentoj. Dhe komenti përgjithsisht merret me politikën, nuk ka shumë pak koment për problemet e tjera. Në fakt, po të dalësh dhe të do më thënë të jesh jashtë ambientit gazetës, jetë është tjetër gjë, nuk është politikë, nuk është në të njështë, do më thënë që nga mjësët e më ndarë, nga flitë për politikë, nuk ishe një shpresë për politikë, nuk ishe një loj optimizmi se do të ndryshon të gjithë gjë, do më thënë një ditë pas zgjedhjeve. Jetë është diçka tjetër, në janë halte për diqme është ambienti, mungesa ujt, mungesa dritave, dhe problemi që vonë shoqëria shqiptare nuk besoj se zgjidhet dot përmes medias. Media mund të jap një ndikim, por është problemi që nga një shoqëri e kolektivizuar me forcë, i mbani mend ditët e shtuna, ditët e diela, pastrimet vullnetare, pastrimi shkallës, pastrimi oborrit, lëria e pemëve me gëlqere, ka kaluar në një individualizim ekstrem. Domethënë ti ecën përmes një rruge me plehra dhe përfundon në një shtëpi luksi. Sa hap derën, ku desh në një ambient shumë të pastër, shumë të rregullt. Dhe mungon ajo ndjenja e komunitetit, dhe po të dalësh ende dhe sot që të bësh përpjekje për thirrje të tilla, domethënë do të rrezik do të ketë zero, do të na kthesh në komunizëm. Do të mungon ndjenja e komunitetit dhe mbase do të duhet kohë që të rikthehet dhe që të rikthehet kultura e kujdesit për ambientin ku ti jeton. Do të thënë që të fillosh të shqetësohesh. Sipas në linjën time dhe media, unë kam në mënyrë sa politik themi, pra drejt tash po diskutojmë opinionin me gjerë publik. Unë doja të kthehesha dhe opinionit të caktuar politik, pra brenda organizimeve politike. Doja një opinion tuaj mbi raportet e individit me institucionet. Brenda partive, mund të flasim konkretisht për krizën në PSD, për dy grupet, për zgjidhjet që vijnë nga individët, por mund të flasim edhe për eksperiencën e Partisë Demokratike, në të cilat domethënë ka pasur debate të caktuar në individ caktuar në një moment X, kryetari i Partisë Demokratike apo dikush tjetër vendos për një politikë të re. Opinioni juaj për këtë relacion? Ka një gjë, nuk është vetëm në Shqipëri, në fakt po të shikosh edhe partitë politike në Europë, qoftë edhe në Perëndim. Përgjithsisht domethënë shumë parti janë ato që i thonë one man show, do të thonë që është parti ku vendos individi. Dhe po të shikosh dy grupimet kryesore politike, do të thonë Partinë Demokratike dhe Partinë Socialiste, mund të thuash pa frikë, do të thonë që skenën politike në përgjithësi dhe partitë në veçanti kanë dominuar dy individ, Zoti Berisha dhe Zoti Nana. Në rastin e zhvillimeve që u tha të Partisë Socialiste është diçka më ndryshe, pati një përpjekje, do të thonë që të këtë më tepër një frymë ekipi. Dhe shikohet fenomeni i riciklimit të njëjtit njerëz brenda 91-shit. Imagjino në një kohë që duket asëm se Zoti Plumbi mbas 96-s kur ata doriqisin në kryetar partie për shkak të moshës të kaluarës, backgroundit i nuk do të kishte vend, po i themi të rëndësishëm në të ardhmen europiane të PS-së, sot është kryetari i parlamentit.
ose persona që duke që do të përfundonin në dyrët e drejtësis, riciklohen ministra dhe rikthehen prapë. Kështë një... Ju në intervjisi ju referua edhe individve të politikës përëndimore, por unë të doja që duke ju referuar politikës përëndimore, në shofim që ka akuzat dhe kundër akuzat, ka përgjësitë, të diskutem konkretin, kërse unë kemi zotin Berisha që një referua. Krize 97-ës, nuk përkoj kurse si da dhe fajtorë, zotin Berisha, për atë krizë, por përgjësia dhe ana morale e ti ishte maksimale, pra ishte drejtuesi në një shtetë, të ndodhi kriza. Zoti Berisha nuk u largua nga politika, nuk kërkoi falje për këtë përgjegjësi, apo nuk dha llogari ashtu si duhet përpara opinionit publik. Kemi zotin Nam, i cili u ballafaqua me një krizë të 98-s, nga një dorëheqje dhe u kthye pra politikës. Kemi zotin Meta, që nga akuzat e kryetarit të partisë tij, të cilat në momentet e caktuara ishin konkrete, nga një dorëheqje. Dhe përsëri kemi një rikthim të zotit Meta, sipas informacionit fundit që mund të kthehet ekzekutivit. Në këtë koncept, si mendoni ju, individët e këta që ne përmendëm nominalisht janë të pazëvendësueshëm, apo kjo ndodh sepse nuk ka një opinion publik i cili t'i vendosë para përgjegjësisë? Domethënë pyetja është shumë komplekse, domethënë meriton një analizë më të gjerë. Kjo lidhet më tepër që ne nuk kemi ende në një rast që themi që dhe jep dorëheqje nga politika. Domethënë largohesh nga kjo politikë. Kemi pas edhe deklarata të tilla, për shembull, që largohen përfundimisht nga politika, për them nga qenë zoti Ceka në 91-shin, smerëm me politikë, vendi im është tek profesioni dhe prapë është kthyer. Kjo është një fikë shqiptare. Nuk besoj që është thjesht fenomen doja. Problemi është që lidhet me përgjegjshmërinë që ka një politikan përpara votuesve. Individi që u përmendën janë njerëzit paradoksalisht janë njerëz më të votuar. Nëse do të hedhësh në votim politikanët shqiptarë, dhe dy politikanë që dalin më të votuar janë zoti Berisha dhe zoti Nana. Kujtë pyetja është jashtëzakonisht komplekse dhe të rishta detajosh mbas do të kërkoj kohë. Gjendja, domethënë realiteti duhet parë se dhe nuk duhet më humbur dash kjo gjendje, kjo tablo dhe nuk mundet as që të nuk mundet që mediat sot ta zënë që këta të largohen dhe në fakt mund që janë vetë se ne mund të shtypim komentet e ditës të caktuara. Lexoj edhe këto analiza dhe shohja të tuaj që normalisht individi Berisha apo politikani protagonisti Berisha protagonist në ne kërë po që nuk të qëndroj në politik, por ky mesaj, mesaj kuptoj, unë nuk shkom dhe në aspekti që të institucionalizohet në opinionin publik, pra për dhe sa këta votohen regullisht. Ta shi, si me ndoni ju nga pikpame racionale, komentator shqiptar, e kanë gjetur formën e tyre për të acuar mesajin dhe i në funda, po duhet që të bënë një autoanalizë për që nuk është, nëse të gjithë të skema dhe më që përmëndit, më thënë këta e cënë një shëqëri normale, dhe një vënd normal, më thënë logikisht kështë logika demokratike, po i themi zhvillimi. Por nuk kemi, dhe më thënë, asë vënd normal, asë shëqëri normale. Dhe nuk e cin ka një është një tentativë për normalitet, po për shembull, nëse ju thoni që media duhet bëj këtë thirrje dhe e ka bër, do të thotë nuk e dëgjon njerit, nuk e ka ndikimin. Pastaj është edhe një gjë që domethënë mënyra se si filloi pluralizmi politik në Shqipëri, domethënë kjo kërkesë për largimin e zotit Berisha dhe zonën nga politika është kështa e re, është e vjetër, është 91-shi, po të lexosh, po themi shtypin e Partisë Socialiste në atë kohë, domethënë Berisha domethënë jo vetëm që zotishën politik, por duhet të zhdukej nga vendi. Ana sjell apo të lexosh shtypin e Partisë Demokratike në 92-93-shin në kohën e po themi në kohën e akuzave që bëheshin ndaj Nanës që përfundoi në procesin gjyqësor dhe u dënua në burg për ndihmat italiane, thotë që kjo njeri s'ka më vend politik, vendi i tij është në qeli. Çështje e diskutuar nga pamje juridike, po. Jo, nuk po i detaj, po të thirrjeve për të larguar nga politika, thirrjes për të larguar nga politika, nuk është. Pastaj thirrjet nuk janë nuk është se ka ndonjë po i themi në një unison, në një kor, që ta zëm pjesa më e rëndësishme e medias e bën këtë thirrje dhe duhet ta dëgjojë tjetri. Media është kaq e ndryshme, domethënë dhe shkrimi ose thirrjet e tilla gjen çdo ditë, por nuk është se ka nuk besoj domethënë që ka mbështetje se gjen mbështetje në tek lexuesi domethënë që duhet bërë një gjë tjetër. Një pozicion racional, pra ju sapo cituat shtypin e shkruar. Ndërkohë që unë duke një analist të thjesht,
duke qik gazeta me shqipëri këto avidin më njësëru, arin 20 në kote. Televizioni më modest, a priori pa pagu një sondaj profesional, shkon 200.000 teleshikues, pra 200.000 lëndues të një komendit saktuar. Indim një komentator, a e ka menduar në njëherë formën tjetër për të quar mesajin e ti, apo bë atë punë se të paguhet në një moment saktuar dhe nuk merë pak, po të hymë një investigimi gazetare do të shohi që paguhen mirë, dhe në fund mesajin nuk pas ka shkuar aty ku duhet, opinioni juaj. Ka një gjë domethënë që është një kontradiktë ose një lloj paradoksi, sepse ne gjatë gjithë kësaj kohe domethënë bëhemi pjesë e politikës dhe marrim rolin e një lloj misionari ose shpëtimtari ose përçuesi të ideve të reja ose të zhvillimit. Kish detyrë marrë profesionale, por detyra e parë e mediave është që të jetë sa më profesionale. Domethënë dhe që është nuk është domosdoshmërisht atë që theksim që domosdoshmërisht jetë e lidhur me politikën ose me zhvillimet politike. Dhe sa i përket raportit të ndikimit të gazetës, ndikimit të televizionit, prapë është një debat shumë i gjerë, në sensin që televizioni ka kuptohet, domethënë që është ka potencën e vet, por gazeta ka të veçantinë e vet. Nëse televizor do jesh konsumues pasiv, do rrish ta shikosh, ta dëgjosh, ndërkohë mund të kalosh pultin dhe televizorin her pas herë të kontrollosh edhe 10 stacione më njëherë. Gazeta ka një gjë tjetër, je një konsumues shumë aktiv dhe duhet që të lexosh. Dhe kërkon një koncept lexuarit me të shikuarin është tjetër gjë. Koncepti i librit, i cili është koncept formuar për individin, dhe koncepti i mediave është koncept informuar. Unë mendova që koncepti i komentit është një institucion i ndërmjetëm, pra komenti normalisht tenton dhe të informojë opinion, do të thotë të formojë opinione. Pra është diçka më shumë se sa media e zakonshme. Media ka për detyrë profesionale të informojë, ndërsa komenti për detyrë profesionale ka të formojë, pra të formojë opinione, sigurisht pozitive, pra në koncepte intelektuale, dhe jo pjesore, partijake. Në të nëngjëllë ndërthoja, a e ka bërë komendatori shqiptare një detyrë të tjë, kjo është detyrë profesionale, morale, a e ka bërë komendatori si pas me nimi tue si trejtu si një gazete të rëndësishme shqiptare? Ka një gjë që së mund të japësh kur përgjithë të prejrë, po se jo në të sensë, për ka përpjekje që të... Ka një përpjekje dhe me thënë që komendit të... Ti jetë më profesional, po i thime, dhe trajtoj më në detaje fenomenet e ditës. Por çdo gjë është e lidhur me, nuk do të harrojmë atë zhvillim që i po i themi në vijat e trasha, domethënë që në vijat e trasha është që media ende nuk është shkëputur, nuk është ende në misionin e vet, nuk është në truallin e vet. Dhe këtu fillon diskutimi, nuk është mos në truallin e vet, nuk është problemi kryesor i medias, po i themi analizimi ose zhvillimi ose komentimi i fenomeneve, sepse gjërat janë sheshit, ka gjërat janë aq të hapura, aq problematike sa nuk do shumë mend tani të rish të filozofosh për të thënë se si do shkojë ky ose x problem. Problemi është që media nuk është në pozicionin e vet. Akoma nuk është në, po i themi një gjut vjetë, nuk është në llogorën e vet, domethënë është shkëputur. Në mënyrë mund të lexoj si autokritikë një drejtësi në gazetën e rëndësishme. Jo, si është autokritikë është konstatim. Po, dhe sa një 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 autokritikë, pra dhe gazeta juaj është të këllit. Jo, në një, do më thë në punën tue, si kërkoni të aboni këtë detyrë intelektuale, pra si do kërkoni të që të institucionalizohet një opinion publik, pra në zgjidhje e kësaj krize të përgjithme është opinion publik mund e dështonë. Si do punoni ju për të kontributin tue, e sa mund tjetë? Nuk kam iluzion në më thënë që një gazetë mund të bëj këtë gjithë. Mund t'jap një kontribut, por sfida kërësore e medit prap, pavarësia dhe vërtetësia, që janë gëgjatë lidrë me njëra tjetën. Kjo është sfida e përdiqme. Dhe tjetër është që për të mosë bërë pjese lojës e politikës. Êshtë një proces, nuk e shikoj që do më lidhemi sot në darkë dhe nëse më gjithë do të ndryshëm gjithë gjë. Êshtë një proces që bëhet çdo ditë, po ta shikosh në retrospektiv ka progres, por problemet e akumuluara janë aq të shumta sa që ky progres minimizohet ose errësohet ose nuk shikohet progresi në anën e medias. Kështu që mbetet që është një punë e përditshme, një sfidë e përditshme dhe mbase do të kërkoj
pakujtën vite, për të më thënë, dekada? Politika në konceptin e vetë është moral. Si pas opinionit tue, klasa politike, pra duke lënë individet të cilët analizuam dhe rrëdashin, dhe pjesën tjetër e cila është aktive në politik, a është moralshme? Për së më dhe, nënë kështë shumë e prerë, më dhe, se percepcioni njëzve është që politika është pa moral, dhe është percepcioni përgjithshëm. Dhe kështë që kjo pyte nuk, dhe më nuk duket se mund t'i apësh në i përgjithë pozitive, ose të kesh guximin dhe i nga shkallësat, gjesh në një gjë pozitive. Nuk, unë si gazetar, duke ndjekur politikën shqiptare në mënyrë koherente, shof, individet caktuar të cilët nuk janë dakord me politikën që del nga zyra qendrore, dhe këto nuk janë të pak, por ndoshta ata duhet që t'jenë më koherent për t'u aktivizuar, ndoshta për këtë ka detyrë dhe media cilën ndoshta nuk e bën. Në këtë koncept, si mendoni, ja për shkak kemi rastet konkrete që të diskutojmë, kemi Partinë Socialiste e cila ka dy grupe të cilat kanë akuzuar publikisht njëri tjetrin me emra të përveçëm, me akuza konkrete, dhe sot kemi sipas shtypit një marrëveshje të Zotit Nano me Zotin Meta për të dhënë një alternativë tjetër qeveriste socialiste. Tashi këto individ të cilët i kanë ndjekur, pra antarët e partisë, antarët e institucioneve drejtuese, sigurisht kanë një pak kënaqësi, sepse e drejta e tyre morale është kelur. A mendoni ju se këta mund të organizohen për t'u kundërvend raportit të drejtë e individit me institucionet? Nuk, ajo që ka ndodhur është e qartë, është për gjithë publikun, domethënë, ajo që është befasuese është që ne kemi një kujtesë shumë dobët, është një shprehje që mjafton një sy gjumë dhe harrojmë çka ka ndodhur më parë. Kjo lidhet me përgjithshmërinë dhe është në karakterin ose në formimin e çdo politikan, domethënë të mbajë qëndrime nga një ekstrem në tjetrin. Dhe normalisht në një vend normal domethënë është votuesi që ndeshkon. Por ajo çka ka ndodhur është një përgjithshmëri thjesht, është amoralitet politik. Kjo mund të kthehemi të analizës opozitës për partisë kryesore. Kemi Zotin Berisha, kemi Zotin Pollo, cili ka qenë, ka punuar për shumë vite afër me Zotin Berisha dhe për një moment caktuar, me një moral caktuar, u shkëput nga Partia Demokratike për të organizuar një partitë. Shtypi sot po prezanton një kthim të Zotit Pollo në alternativën Berisha. Opinioni juaj? Kthimi i Zotit Pollo në alternativën Berisha. Po kjo shikohet, domethënë nuk ka ndodhur ndonjë gjë e papritur në këtë sens, por ka pasur deklarata shpreha brenda moralit, do të thotë nuk ka shumë lidhje morali politik në këtë sens, se puna aleancash, por ka pasur politikan gjatë një orë që ta zëm edhe kanë thënë që aleancë me socialistët u vraz vetëm, a di që do bëj. Të uni Zotit Pollo ishte duke u mbështetur ke autoritarizmi i Berishës, pra logjika e cila e kishte detyruar Zotin Pollo të largoj, ishte autoritarizmi i Berisha. Nuk mund të gjykojmë në mënyrë statike, të zëmë që e u largoj pra autoritarizmi, për në një kohë, nga kjo fenomen kanë rrjedhur 4 vjetë, në mështë gjë kanë ndryshuar shoqëria, kanë ndryshuar media, kanë ndryshuar politika, ndryshuar situatat, dhe kështu që kanë ndryshuar Zotin Berisha, nuk e kam atë autoritarizmi, për themi që rasti më i qartë kësa është alianca dhe marveshja që bëri me alat e vegje, po i temi të në kuadrën e bashkim përfitore, dhe më të që mund tjetë taktike, por ishte diçka dhe konkrete, dhe ke 4-5 parti që kanë 4-5 deputetet, që normalisht do i merni në kushtë tjera. Që pati koston politike për Partinë Demokratike. Që se do të kishte të tjera. Dhe brënda kësaj, dhe më të nuk ka lidhje, në këtë sens, për shumë nuk ka lidhje, ata undan, ishë një ndarje, të ndahemi. Dhe tani ka ardhur, nuk është fjale për bashkim, tani nuk janë brënda një qatije. është fjale për të bërë një aleanca, një bashkëpunim që jo do mësë dëshmërish mund tjeti i përjetëshme, dhe jo do mësë dëshmërish mund tjeti i përjetëshme. Tashi duke parë që ka rezerva për politikën shqiptare, pra për klasën politike shqiptare, unë do e bërë një pytje të drejtë për drejtë, si në nga kam bërë të gjithë komentatorëve. Ju si individ, a e shikoni veten në radhët e shumëta të politikanëve shqiptarë për të donë kontributin tuaj, për të aplikuar këto rezerva intelektuale që ju keni ka shi politikës?
Pyetjet për ditën është, a shikoni vetëm që të bëni të jepni kontribut politik? Po, aty në politikë dhe ju. Ky është problemi smundja e medias shqiptare, sepse media shqiptare përgjithsisht në shtypi media është parë si një pikë tranzite për të kapërcyer në politikën e administratës shtetërore, dhe jo si një vend ku mund të fillosh karrierën, të them, fillosh reporter, të fundosh redaktor apo kryeredaktor një gazete. Mendoj që janë dy gjëra të ndara dhe duhet të jenë të ndara. Domethënë media duhet të ketë afërsi me politikën, por jo deri në atë masa të hedhë duart në qafë njëri tjetrit, siç po ndodh. Dhe kjo lidhet pastaj me agjendën personale gjithë se cilë, për moment në agenda ime është profesioni, në kështë media, nuk është politika. Politika është një profesion, sigurisht. Dhe, jo, në këtë sens, të më thënë që edhe ka sa jemi në një farë mënyrë jemi të lidhur me politikën përdesa e vazhdojmë çdo ditë dhe mundohemi që të shkrymë ose të japim opinion siç e mendojmë ne për çdo gjë. Vetë nuk e shef nuk e shikoj në brenda, është më mirë jashtë se brenda. Atë e zotin Dervishin duke u falendëruar për argumentat, opinionet që sollët, i them teleshikuesve tan që nesër në një ambient të ri gazetares do sjellim një argument, një këndvështrim tjetër të një komentatori tjetër. Faleminderit dhe mirupafshim në emisionin e radhës.